Coca-Cola ka shëruar 30 vjetorin e saj në Shqipëri. E para kompani ndërkombëtare në Shqipërinë postkomuniste, Coca-Cola ishte në fakt edhe pija e ndaluar apo e panjohur e një sistemi ku ndikimet e huaja ishin një tabu. Në një ceremoni ku morën pjesë përfaqësues të biznesit, shoqërisë civile por dhe politikës shqiptare, u vundër të tjera theksi edhe në rritjen që kompania ka patur në vite, e po ashtu mbi të gjitha në nismat e saj novatore, duke kujtuar edhe faktin që këtë vit kompania publikoi raportin e saj të parë të qëndrueshmërisë, ku bëjnë pjesë përgjegjësitë sociale dhe qëndrueshmëria mjedisore. Vetë si përmarsja, Kristina Buzi rrëfen se si mori jet rruga e saj në Shqipërinë e viteve 90 për të mbritur në kompaninë e sotme. Coca-Cola ishte investimi i parë i huaj me emër të madh në Shqipëri në fillim të viteve 90. Sakt. Kur nisi më saktësisht? Familja Buzi është prodhuesi i Coca-Colas që nga 1960-ta. Ndër të parët në Itali? Ndër të parët edhe në Itali. Kur hyri Coca-Cola në Itali? Pas luftës dytë botërore, imagjinoj. Pas luftës së dytë botërore filluan të hapen fabrikat e para dhe ne ishim fabrika për riminin. Që nga 1960-ta. Në 1960-ën, le të themi, ishit prodhues dhe distributori Coca-Colës në Itali, po si erdhët në Shqipëri? Pas riminit, pas sukseseve në të gjitha Adriatikun dhe të punëson, kompania Coca-Cola i propozoi bashkëshortit tim të parë Sergio Buzi Sicilin, dhe që nga 1975 ne jemi prodhues në Sicili. E dal 1975 noi siamo bottler. Edhe në Sicili? Sakt, ndaj në përfaqësojmë 10% të faturimit të Coca-Colas italiane. 10% del fatturato Coca-Cola italiano. 10% të gjithë Coca-Colas italiane? Po. Në vitet 90, Muhtar Kent që në atë kohë punonte në Vjenë dhe më pas u bë presidenti Coca-Colas ndërkombëtare, por në 90-ën ishte në Vjenë dhe punonte për kompaninë Coca-Cola për zhvillimin e saj në vendet e lindjes. Ish komuniste? Po. Që nuk lejonte Coca-Cola për gjatë kohës. Nuk ishin shumë të lumtur. E di që shumë nga ne e përdornin Coca-Colën si një zbukuruas si për mobiljeve? Këtu u vinin pak nga Greqia, por kryesisht nuk ishte. Ne e dinim si diçka... Si shampanjë. Dukej si diçka, ishte normalisht një simbol i kapitalizmit. Muhtar në thirin në propozoj, u a propozoj dhe kolegëve tanë prodhues në Greqi, u a propozoj turqve, por gjithçka vare nga qeveria shqiptare. Pero, tutto dipendeva dal governo albanese. Ishte qeveria shqiptare që zgjidhte partnerin sepse në atë kohë mund të bëhej vetëm si joint venture. Da ishte qeveria që do vendoste. Dhe presidenti Berisha që sapo ishte zgjedhur në 91-shin, vendosit na zgjidhte. Fu decise noi. Periodi italianët. Si pas meje, a ishte larkpamës, synonte një partner europian. Perëndimor, europian. Po, Europën. Pasi Greqia nuk ishte ende pjesë Europës, dhe unë, pavarësisht se isha një grua në një vend le të themi mjaft musliman, të vija këtu ishte edhe pak sfidë. Venire qua è stato un po' una scommessa. Kur erdhët për herë të parë në Shqipëri? Në 1991-shin dhe fjeta në shtëpinë e Enver Hoxhës. Ah, ju fjetët në shtëpinë e Enver Hoxhës? Nuk ishte hotele, nuk ishte asnjë hotel. Ishte vetëm hotel Dajti, por pothuajse i shkatruar jashtë standardeve. Por nuk mund të flijej, nuk ishte i përdorshëm. Mund të më thoni për shtypjen e parë kur keni zbritur në Shqipëri? Një vend vetëm 45 minuta larg Romës në fytyrim. Le të fillojmë aeroportin, i cili nuk ishte aeroport. Ishte një dhomë më shumë. Ishte tamam si kjo rrugë, vërtet. Me lopët, me qendë. Dhe aty për aty me ndova, a bëra mirë? Dhe në fakt bëra shumë mirë. Dhe kur keni filluar me prodhimin? Pra, na u deshën 2 vite për të lidhur joint venture, nuk ishte lehtë, nuk ishte ligje, nuk ishte ligjë ndërtimi. Nuk ishte asgjë. Ishte një zbrazëti, nuk ishte ligje.
Pra të bësh një joint venture nuk që e letë. Qeveria në dha tokën me qëra për 99 vjetë, sigurisht që ne bëm pjesën tjetër. E noi, naturalmente, abbiamo fatto tutto il resto. Por pjesa me gjatë ishte pjesa burokratike. Më kanë ndihmuar shumë, duhet them të drejtën, që nga Berisha, Aleksandër Meksi që ishte kryeministër në atë kohë, sepse në fakt kishte shumë vështirësi. Ata donin edhe investimin e parë, le të themi që ishte simboli i huaj, simboli i kapitalizmit. Ka pasur një kombinim të dy fisht. Ka qenë investimi një familjeje sipërmarrëse italiane me një markë globale ndërkombëtare, pra ishte kombinimi perfekt. Më kujtohet që kur ish kryeministri i Maqedonisë në vitin 1999, dhe kur kaluam këtu ai u habit pak dhe pa e pasi një mrekulli, tha, ah, Coca-Cola, është një flamur shumë i mirë për Shqipërinë. Më kujtohet ai takimi shumë argëtues, isha rreth 19 vjeç dhe ne ishim në familje me Dajan dhe Kristina me zhvillimin e planit të biznesit, me kthimet e investimit, pra gjithë rrugëtimi gati dhe qartësisht ishte një moment që duhet të vendosej të shkonim apo jo. Dhe si ishte vendimi? Kristina tha me vendosmëri, do ta bëjmë, hajde forca, shkojmë. Si va? Në fakt, Kristina shtypi butonin. Bërritët dhe filluat prodhimin në mars të 1994. Më në fund arritëm të nënshkruajmë këtë joint venture, filluan punimet dhe për 87 ditë ndërtuan fabrikën. 87 ditë e gjithë fabrika? Pjesa më e vështirë ishte shkatërrimi dhe heqja e 5 bunkerëve që kishim. A, kishte bunker këtu? Po. Në territorin e Coca-Colas? Dhe ky është ndërtim që e keni bërë 27 vjet më parë, 28 vjet më saktë. Po. Po tani ç'vën zë Coca-Cola në prodhimin kombëtar shqiptar. Për sa i përket xhiros, jemi ndër kompanitë e para, në 30 kompanitë e para kombëtare e të gjithë sektorëve. Mendoj se në vendin e 22. Por normalisht, doja të pyesja, pas këtij vendimi që Kristina kishte thënë, shkojmë, hajde të shkojmë. A justifikohet tani ky vendim? A jeni të gëzuar për këtë vendim që keni marrë? Më quajtën të çmendur për 10 vite. Më dhe më pas, është një kompani që është rritur në mira vështirësi, sepse Shqipëria pas komunizmit doli shumë keq, kështu që vazhduan punën në atë realitet. Dhe gjithashtu një gjë shumë interesante, që në krishtlindjet e viteve 90, të gjithë u habitën, pasi ju, një biznesmene, le të themi e pasur, shkuat në një kombinat të kohës komunizmit, të gjithë i shkatruar dhe ndërtuat atje një shtëpi. Sepse është bukur, është më gjepse. Po pse zgjodhët kombinatin? U dashurova me kombinatin. A qëndron gjithmonë aty kur vjen? Gjithmonë. Dhe a je e lumtur? Shumë. Më pëlqeu si strukturë, më pëlqeu që ishte pjesë e zyrës së një kompanie tekstili, uniformash dhe çdo gjë tjetër. I kam gjetur të gjitha dokumentet, fillimisht të rusëve, më pas të kinezëve, të cilat i kam ruajtur të gjitha. Kjo është dhe historia e Shqipërisë. Pastaj Kristina kujdes për restaurimin, kështu që bëri një restaurim të patëmet. E pash, është një nga shembujt e parë të një restaurimi absolutisht profesional, duke ruajtur nga originaliteti maksimumin që mund të mbahej.